përshëndetje të gjithëve, mirëmbrëma, më saktë. Mirëmbrëma. Tashmë ndodhemi, le të themi, afër fundit dhe dorëzimit të gjitha loteve të Unazës Madhe dhe sigurisht një nga lotet më komplekse ka qenë ai që ne e quajmë loti 1, apo jo? Dhe që është i lidhur me të gjitha rrugët urbane përmes rampave, duke qenë se është në një zonë shumë të banuar. Pra, duke nisur nga Shqiponia dhe në vazhdim të lumit Tiranës. Kur inxhinierë, si e kemi situatën? Pra, aktualisht ne jemi në një fazë intensive punimesh. Dhe sikur sa e thatë dhe ju, për shkak të lirimit të sheshit që kishte ishte sfidë në vete, ka që kishte shumë ndërtime, shumë banesa. Kemi qënë të detyruar që të ashtërim punën ditën në dy turën, ditën dhe natën. Dhe duke qënë se ka zona shumë trafik, përgjithsisht natën bëhen gërmimet, zhvendosja e materialit, prurja e materialit, ndërsa gjithë punimet e ndërtimit që lidhen me muret, hekurat dhe punimet e tjera që kërkojnë saktësi janë bërë ditën. Kjo është mënyra se si e kemi ndarë punën. Sigurisht që ka sfida, sepse sa herë rrugët kanë surprizat e veta, ka shumë ujra në toksor, për cilat po na vonojnë për të menaxhuar dhe për t'i dhënë zgjidhje. Dhe jemi duke punuar, kemi biseduar edhe me ARSH-n, edhe me supervizionin, që t'i japim zgjidhje teknike, sidomos aksit ku ka qenë ekulludha. Për arsye se ekulludha nuk mund të ulet, ka niveletën e vetë, dhe ne jemi detyruar që ato ujra që janë aty duhet të sistemojmë. Pra pa dyshim, ekulludha duhet të ruaj të njëjtën lartësi, ashtu siç është gjithë trupi i saj, pra e gjithë shina duke nisur nga stacioni i ri që do bëhet në bulevardin e ri dhe deri në Durrës, dhe sigurisht gjithë zgjidhjet, kudo që ekulludha ka prekur shtrate e rrugësh, janë dhënë nga ndërpusit e kantjere dhe të bukë. Shri që normal që kemi zhidu, po ku kemi pasur edhe së kostim të linjave aerore të të linjat kanë qenë shumë të... Mire, kanë qenë shumë të vështira, sidomos linjat e ushqyesit, sepse kemi magistralin kryesor të Tiranës, është tubi një mish i Tiranës që kalon nga kërë kranë të kranë, dhe është vendosur i gjithi për të kaluar në të kranë të kranë. Ka një zhvendosje shumë të madhe, të tyre. Pra, ne flasim për një mishin se tubat nuk për i përmën, tubat 400, 200, nuk i quaj me i problemin madhe. Edhe linjat elektrike janë kryer të gjitha, përvesh gjithë një ka surpriza, një linje surpriz që na doli tani në fund, që nuk e kishim, por që nuk kryon me i problem si linja, jo. Për punimet nuk nga pengon. Kjo është e vërteta. Po ta shikoni da si jemi këtu. Këtu është dhe nga kryesore dhe ka filluar për piketimin e pilotave për bazament e dikalimit e kulluar. Që është larkë. Ma dje këtu kemi në operim dhe nuk e kemi parë dhe rëmë sot, kemi një nga sondat në operim në këto momente. Kjo është për pilotat që kemi. Si e? Mirë mbrëma, u lodhe? Si po e si? Kjo është për pilotat. Që njerë, një proces të tijë, nuk e kishim treguar dhe i tani në kamera, por me që në shëlloj që është aktive të ashmo sonda duke gërmuar për pilotat, mund të tregojmë të në kamera. E gjithë zona është mbrojtur me pilota, gjithë zona këtej, dhe zona për shkak të afërsisë të godinave dhe është e pamurë të bësh mure. Nga që mure shkojnë 7-8 metra ose 9 metra dhe duan fërmet shumë të madhë. Qëllë informacioni është kuj që vjen jashtë? Argjilit. është argjil pak e njëshur. Po kur bjen kontakt me ujin, E di pëse pyeta? Pyeta sepse më kujton komplet formacionin e Murizit. Po. Tuneli Murizit ka këtë lloj formacioni praktikisht, duke qenë që gjithë basenit i Tiranës është pak a shumë i njëjti formacion dhe ka të njëjtin, pra të njëjtin fortësi për sa kohë është e pa lagur dhe në momentin kur bjen kontakt me ujë ajo shkrihet e gjitha duke qenë se është tretë argjilore. Çdo material ka të tjera karakteristika kur është në gjendje normale dhe kur laget ka karakteristika të tjera.
Ky material është shumë i dobët për lagët. Gjë që e bën shumë të vështirë. Kur shpohet, shpohet me këmishim, sepse bie në momentin që lagët. Ai po bën gati tani dhe do vër këmishin brenda. Pastaj fillon zhytja deri poshtë. Unë theksojmë që edhe në lotin e parë të shqiponjës, në ime të kanë filluar pisi më vonë, pasi në të lotin e pasur të 250 objekte që janë shpronë. E vërtet është. Nuk kemi pasur për qëndrimin më të madhë të objekteve. Dhe pasaj, si që thamë dhe nga fillimi, kjo është një zonë e cila është e lidhur totalisht me rrugët urbane, dhe këtu duken edhe rampat, të cila do të kalojnë për të bërë gjithë të ndërlidhje, është pjesa që lidhet me Shqiponjën, ku kemi gjithë tunelet dhe gjithë shka tjetër, kështu që kompleksiteti këtu ka qenë i pakrahasueshëm me lotet e tjera, pra me 4, 5, 6 dhe 7. Në ndërkohë, si po avancon punat e kura? Pasi, ky lot lidhet me urën, apo jo? Nëse lidhet aprofunduar, me maturimin e betonit, pas 5 minutit, do të lidhet asfaltimin. Po thonim, kur u takuam që ka avancuar shumë mirë kantieri nga vizita ime e fundit këtu, pasi na ka ndihmuar dhe koha. Tani kryeinxhinier, çu sot ndërkohë që ne po ecim bie shi, nuk e di nëse duket apo është i padukshëm se është një shi i hollë. Kështu që duhet ta keni parasysh që tashmë kushtet atmosferike ndryshojnë, kemi pasur borën e parë këtë ditë edhe në veri të vendit, edhe në jug lindje, nga ana tjetër Tirana do të jetë në presion atmosferik të ulët, do të ketë shira jo të dëndur, por ama do të kemi lagështirë permanente, ashtu si që është edhe pjesa jo vetëm e shiut, por edhe e mjegullës dhe gjithë shka tjetër, kështu që kantieret nuk do t'jenë më në ato kushte që kanë qënë deri tani, kemi pas një verë shumë të gjatë, cila zgjati deri në mes të nëntorit, tashmë hym në dimër seriozisht nga zhduket, ndaj do kemi dhe komplikacionin e motit përveç të tjerash. Është vërtet që klima në këto momente është një faktor që pengon, por siç na ka ndihmuar me fjalë, po na pengon në këtë moment. Megjithatë, nuk është se me fjalë ne ndërpresim punën asnjëherë. Edhe kur bie shi, sidomos në zonat e shtruara që është hequr, janë hequr dherat e këto, edhe këtu nuk na pengon për dherat. I vetmi problem që kemi ne është në depozitimet. Atje ku shkon depozitohet. Pra, këtu nuk është se do na pengoj. Problemi më i madh nuk është shiu, kanë me fjalë janë ujërat në toksor. Që momentalisht kjo mund të na krijoj probleme sepse deri më sot s'kemi pasur shumë. Edhe nivelet e ujërave në toksor kanë qenë poshtë. Tani të kalë do filloj të ngrihen. Dhe këtë po monitorojmë. Me fjalë gjatë gjithë sa kohës, sidomos në pikën më të ulët që jemi. Pavarësisht se ne kemi bërë një drenazhim që është një kanal 1500 që shkon në lumin e Tiranës. Shumë e qartë. Ne kemi një afat dorëzimi edhe për këtë lot. Pavarësisht se disa nga lotet e tjera do dorëzohen gjatë muajit nëntor, ato nuk janë të përdorshme për sa kohë nuk kemi një lidhje të plotë të UNAZ-s. Afati i dorëzimit për gjithë UNAZ-n është pikërisht afati i dorëzimit i këtij kantieri apo jo, që është fundi dhjetorit, që unë shpresoj të qëndrojmë, pasi është një premtim që e kemi dhënë dhe duam ta mbajmë, duam që Tirana të zgjohet me vitin e ri me UNAZ-n e madhe të plotësuar tashmë. Mund të ngelin disa detaje të vogla si zakonisht që kanë bënë me mobilimin urban më tepër apo me çështje të tjera, sigurisht jo me sinjalistikën, pasi ne i dorëzojmë me sinjalistik të plot, duke qenë se siguria rrugore ka përparësi për të gjitha akset që vendosen në përdorim, por shpresoj shumë që ti qëndrojmë afateve. Shumë mirë atëherë, unë ju uroj punë të mbarë. Ne po i afrohemi pjesës tjetër, pra po i afrohemi urës, aty ku lidhet toti i parë me urën, për të inspektuar dhe nga afër. Shpresoj që gjithë shka të shkoj si pas planit. Këto ko, përveç të gjithë prezencës që ju keni, edhe nga stafet inxhinierike të MIES, edhe nga stafet inxhinierike të ARSH-s, edhe vetë drejtori do të jetë këtu, por edhe unë, ashtu si që kemi tashmë të koordinuar gjithmonë, në fazën e fundit kantiereve do jem prezent gjatë gjithë kohës për të
parë recurinë e punimeve, pasi është shumë e rëndësishme për ne të qëndrojmë afateve të cilat kemi publikuar dhe që padyshim qytetarët mezi po presin që të përdorin një nga veprat infrastrukturore më të rëndësishme të Shqipërisë, jo vetëm të Tiranës, unazën e madhe. Mund të mbar. Faleminderit.